Pamjet i përkasjen rrugës nacionale Mirdit Fushandës në këtë ditë nëntori, rreshtit e shiut ka rikthyer rreshtjet e gurve dhe inerteve në këtë aks rrugor dhe lëvizja është mjaft e frikshme dhe rrezikshme. Një masiv shkëmbor u shkëput nga mali pasdites së martës në afërsitë të zonës së Gjegjanit. Gur dhe inerte ran në rrugë duke bllokuar këtë segment për disa minuta, ndërsa problematika të ngjashme ka thuajse në të gjithë gjatësinë e saj. Krahas rreshtjes së gurve, rruga e cila u rikonstruktua në vitin 2017 e që kushtoi 9 miliard lek, ka pësuar dëmtime në disa pika. Rrezik vdekje këtu në Elje kemë përdit, no, se aty kalojmë, domethënë kemë rrezik vdekje. Ka filluar mu hap, mu prish, mu shkatru, sa dush dëmton. Me amortizim mjeti telçon zero jo. Kjo është rruga fasha zez, cilësia dobë të punimeve. Ka fillu prifja si rezultat e marrës inerteve në lumë. Po borim aksidente, duhet me qenë shoferi. Dëmtojnë edhe automjetë? A, dëmtime automjetëve, pa diskutim. Ndërsa rreziku mbetet evident pasi rënja gurve nga mali është e vazhdueshme, drejtuesit e automjetëve u kërkohet të bëjnë kujdes në lëvizje.